Po sa një upseri, ka frik nga procesi gjyqësor që është hapur. Po procesi gjyqësor pse e zvarit? Pse se për gjyqin e të vendosi qfar fajsi e ka? Ose e pa fajshëm, ose me faj? Që të shpëtojnë dhe djathëna, djathëna ka fut në krizë për interesin e ti. Dhe janë të themi i gje. Janë karaktere provinciale në politikë këto, zotre. Kur thua unë, dhe s'ka që më duhet mua partia, dhe shmeje. Êshtë provincialism. Êshtë mungesa theksuar e një koshience normale, duke mos përjeftuar rastin që nuk dim se përkëlluan Saliu. Duhet parë edhe kë... Ne kemi të dhëna, po. Ne kemi të dhëna se përkëlluan, po nuk është vëndi këtu. Këtë i themi. Vazhdoni, keni gjë? Po, kam avokat, do doja të pyesa edhe për diçka. Ju jeni njohë si miri politikës, sepse keni qenë një nga aktorët kryesorët politikës shqiptare. Ere parë që Sali Berisha urdhon besnikët e vetë për të djegur partinë socialiste. Qfar mesajji, apo kërkon një pazar, apo qëfar fshjet pas saj lëvizje, sepse kjo s'ka ndodhur as në 97-ën, të paktën kur unë kam pyetur njerëz cilët kanë vite në politikën shqiptare ose e kanë ndjekur nga afër. Ne nuk mund të analizojmë dhe në çmendurinë e njerëzit, për e dim arsyen pse. Çthurja mendore e Saliut është rreziku i tij për të dënuar me burg. Tanë unë jam profesionist, të gjithë pandehurit kanë devijacion psikik. Pse ka vënë kushtetuta dhe ligji që nuk mund të ketë akuzë penale pa një mbrojtës ligjor në një gjykatë? Sepse akuza penale është e vërtetuar nga analiza psikike e nivellit lartë, krijon devijacion. Këtë dhe dhe qënë ka dhe Saliu. Ja, kjo është e gjitha. Në bazë dënimit, vendoj se do kjetësohet. Ose dhe në bazë përfajsisë, nuk e tim se që do vendosit gjukata. Avokat, pas Shteteve Bashkuara të Amerikës, pas Britanisë Madhe, ka ardhur një reagim shumë i ashpër nga deputeti CDU-s, Genter Chris Brown, i cili ka thënë në vëndet e bashkimit Europianë, Sali Berisha nuk do t'iste as në arrest shpije, por do t'ishte në burg dhe ka akuzuar si nxitës i dhunës dhe i zjarreve. Pse ky reagim kaq i ashpër dhe nga Gjermania kundrejt Sali Berishës në këto momente? Kanë prova? Kanë prova, zotri. Ju nuk e dini se sa është i madh shkatrimi që i ka bërë Shqipërisë ai individ. Me gjithë ata të gënjerit e vetë që i vënë mbrapa, duke mos ditur asgjë. Tani është e provuar dhe i ka denoncuar politika amerikane që ai është i lidhur me Beogradin. Ç'na duhet më? Akoma do ta bani? Bani. Unë kam unë. Avokat. Po do donin bani. Nuk e di, ky yti televizioni yt me Saliun është? Ky televizioni nuk është me Saliun, asu nuk jam me Saliun, por jam me zërin e qyvetarëve. Për televizionin se ka një dy televizion vete. Jo, ky joni me sa duke ne jemi me zërin e qyvetarëve.